Alhamdulillah, hvala Allahu, kad smo izabrali, pridržavali se, poštovali upute države, istrajali u svemu ovome i nadamo se ako Bog da će biti bolje. Në momentin që na u mbyllën xhamit, gjithë se cili prej nesh, domethënë, na u duk sikur po mbyllej një derë e madhe, dera e Zotit. Por më pas kuptuam se nëse në një lagje u mbyll një xhami, aty u hapën me qindra xhami të tjera sepse gjithë se cili u kthye shtëpia dhe banesa e tij në xhami. Oh.